Qashtu duhet? E, ta bëm qikrajnë më të forti, thash. Po, tha, për qa, tha. A dalim, thash, në televotime, thash, unë dhe ti, thash. Për ta bëm qikrajnë. Kur dush? Po, tha, kur dush, tha. Kur, ose me blerë, thash. Ta bëjo me pyo me... Jo. Shtu dhe ka pos dhe besimin edhe herën e kalun e po u dollë pishpis, pa u marrë bashkë që u kuën mrena. Kush? Një sekundë, ka dalim vetë besim dhe ka dalim frikë dhe do të duket që ka vetë besim. I tash, jetëm i ba, tre furqa kanë. Me fenerim kështu të ba? Po, me ba. Me furqën e Albës. A ba nuk është të jabua? Jo. A jabën fillë? Hajta në shqimin animant të tua. Uff. Më shtë të bënë? Ja, me. Një bëkë shëtë aman me... Po, jo me një. Me dhe temen. Me dhe të nërë. Ja, me i prit. Ollë, a ditë të drejtoshte? Me këtë është dy furqa. Se kam shumë të letë. Po, ma një këtë në drejtu, ma shmejtë që. Me qarë me? Me mosh? Jo. Jo se vdisha. A di po zdi të skajgjë. E përvojsh që të.